vlerësoi arsyetimin e sindikatës për anullimin e grevës një orëshe të arsimtarve. Ky ka qenë reagimi i drejtorit të Darë Shkodër Kadri Omeri, i cili tha se respekton çdo iniciativë të mësuesve, por fshirë këtu edhe greven. Por sipas tij, kërkesat kanë qenë kombëtare dhe në këtë mënyrë nuk ishte sens që protestat të përfshinte vetëm arsimtarët e Shkodrës. Sigurisht atë deklaratat i ka bërë vetë kryetari i sindikatës, tërheqjen e kanë bërë ata. Unë jam mbështetje të zbatimit të ligjit në gjithë institucionet arsimtare. Mësimi ka vazhduar me normalitet plot, sigurisht që vlerësoj edhe tërheqjen që ka bërë sindikata, sepse ato kërkesa ishin kërkesa të karakterit kombëtar dhe s'kishin bën fare me fillimet rajonale. Ymeri konfirmon se procesi mësimor këtu tenit e ka nisur normalisht në orën 8, para disa ditër sindikata arsimit njoftoj se mësuesit do të braktisnin mësimin në orën e parë, dërsa në moment të fundit e anulloj atë. Kjo ka bërë që e ita të kishte pjesmarje në procesin mësimor të gjithë mësuesve.